سيوف القوم تلتهب رماح العطل تنتحب سيوف القوم تلتهب رماح العطل تنتحب فإخوان لنا في الكون مقتول ومغتصب فإخوان لنا في الكون مقتول ومغتصب ونحن اللهو يسكرنا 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 وأوهادينا الطرب الطرب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى فلندرم صلوات السلامة يا درغم پیغمبر تون محمد عليه الصلاة والسلام فاميلز شوقت تتي لتجث مسلمان وچنديكن روغن تي ديرين ديتن فوندت سايبوته لس الله سبحانه وتعالى كتو ديت شنا غن بيت رمضانت تنا بيغاتاي ما عبادت يا رب العالمين تنا لساي اجريمن اتيرا دتنا باي پر اتيرا تتسلت دت فيتوين امنستين الله جل شانه ان غزار جهنمت يا رب العالمين. Wallahi vllazni, gjithmonë duhet me kujtu dhe me u friksu për xhenamit, nga sa ai kallët edhe për muslimant. Bile, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata me të cilët ka më unis zjarri xhenamit, janë musliman, ka më unis, njani dietari, i dyti ai që ka dhanë të holla, dhe i treti ai që ka luftuar në rrugt të Allahut, ka luftuar kënse në rrugt të Allahut. Andaj mos u sigurani për se jeni ju ose unë të shpëtuam. Gjithmonë duhet më nejt me frikë. Ebu Hurajra radiallahu anhu, sa herë thoi këtë hadith, njeri biket fikt, njeri ose dy ose tri, pasaj viken vete dhe thoi këtë, smuj ke me thonë. Andaj lusim Allahun që me në liru për i robrisë gjehnamit, ja Rabbel Alemin. E sot dhëtë vazhdojmë me derset serike që kemë rinë të pika 23 e shkaqeve që ndikojnë në përkushtim ose në shtimin e përkushtimit në namaz. I kemë edhe dy dit pra sot edhe nesër. Këto derse pas nesër do të kemë si përfundim. Sot e kemë numër 1 ose 23 me radhë prej fillimit derseve tona është mospengimi të tjerëve me lexim ose me diçka tjetër. Me lexim pra namaz. Është për qëllim mos me lexu me za, pa marrë parasysh kur e lexon elhamdulillahin pra ti si gjematli, kur thu subhana rabbi al-a'la, subhana rabbi al-azim, kur thu et tahiyyatu lillahi wa salawatu, Allahumma rabbana, subhanak Allahumma, ose të ngjashme me to. Gjdo lutje që e ban, nuk duhet t'i pengosh me lutjet dhe lezimin tënd, askuj, atyre pra që i ke afer. Pse? Për arsye se njeri ju dënë me u përkushtu, njeri ju dënë me lezu, kul hu Allahun, ti po lexon inna a'tayna. Kështu që i pengon atij namaz. Ai don më u përqendru në surën që është duke lexu, ti ja humb këtë përqendrim, këtë përkushtim. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith të shënuar tek Ebu Davudi në Sunenin e tij me sanet të sakt thot: "Se cili i lutet Zotit, se cili i lutet Zotit, pra namaz, andaj mos e pengoni njëri tjetrën me ngritje të zërit gjatë leximit. Se cili i lutet Zotit, po t'jep me kuptu, e, veshtis, jetë ju lutë, shuj pak, ule pak zonin, edhe tjertë janë t'ju lutë. Se cili i lutet Zotit, e ka njerë që për fatke që na, kur ulen, në të shahudë, inin at tahiyatu lillahi was salawatu allahumma salli ala muhammedin. Nuk ka nevojë ti me ngrit zanin. Unë kam një të afërm, temën 50 vjeçar është,
Tregon thot prej babës se ku mësua të jatin gjithë që shtu të jatë të hijatë të të ba. Pas ka pas dobi. Popaj të shpia falë se s'kan pas gjamin fshatë. Shku që aj, ati për arsuetën që ka fol me zonë, e ka thonë e të hijatin, pak me zonë dhe më thonë. Sa që e ka një fmija vetë, thot si fmi unë e ku mësu. E të jatin prej babës, jo kretë, në gjysën e për mi. Thot nga se le zonë të me zonë. Na po flasim më smelën në gjami, ku i pengën tjerve. Këtu nuk hyn imami, se imami du të me lezu me zonë, pra surët që ka me lezu e lehamin edhe surën. Por as imami nuk ban me lezu me zonë, lutje tjera. Argument se imami dhe imami zban lutje tjera me zonë, sa më uni, është hadithi e Buhurejrës të cilin e transmitan imam Bukhariu dhe muslimi, që thot e Buhurejrë radiallahu anhu, i thash pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, të vrej se diçka thu para elhamdulillahit, por nuk e di se çka po thu spëtni, çka është aja? E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja lexon lutjen, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib, Allahumma naqqini min khatayaya kama yunqa thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khatayaya bil-ma'i wath-thalj al-barad. Kët lutja jamsaj, pra në vend subhanak Allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, vend kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më shpesh ka përdor që të parën që e lexova unë. Kjo e dyta transmetohet nga Omer ibn al-Khattabi me sanet të saktë edhe kjo. Sido që tjetë, s'podojmë me dalë të ajo, subhanekën me lezu, apo diçka tjetër, se kemë thonë, lëshmëria në lutje është shkak për me shtu khushuin, për kushtimin namaz. Neve përna interesan ajo se Ebu Urejre, radiallahu anhu, nuk e ka një pejgamberin, sallallahu aleyhi ve sellem, se qka ka thanë, me njëherë sa ka hynë namaz, para elhamdulillahit. A kuptum? Gjithashtu, në këtë penges, pra nuk ban me ju pengu tjerve, se veç ti sjeti ju falë, unë i kam cek edhe dy. Po muj me cek edhe tjera ma shumë. Njëna prej tyre që mu ka kujtu me përmend është, hapja bryllave të disa vlaznive, kur bjen në seqda, i hap durët e tia, edhe i hap bryllat në këtë formë, duke u bazu në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithi sakt se Resulullahi alaihi salatu wasallam kur binte në sejdë i shiheshin nga se i hapte durt, i shiheshin nën sqetullat e tij ose të bardhët, lëkura bardh e nën sqetullave të tij, nga se i ka pastruar ato vende nga çimet. Kjo është hadithi sakt, mirë po ky vlen atëherë kur nuk ju pengon të tjerëve. Jo t'i hapësh krahët ti dhe tjetëri në farz është fjala, mës mundet me ranë sejtë ose detyrohet me umbledh në disa centimetër e ty me t'alshu një metër ven. Kjo nuk ban, sepse i pengon vllaut musliman. Nuk e di që shmon me bom asa një sejtë në i rahat. Nuk e di që shta lejon vetë vetja jo të që me bom një sunet e me hynë gjuna me një vllaut musliman. Karakteri nuk duhet me ta leju. Tjetra është disa njerëz e kanë mësu se sunat është kur rinë të shehudin e mram në ulljen e fundit, dhe në thot e fusin kamën e majt e keni parasysh, e fusin nën trup, e qesin ka pjesa djath, kurse kamën e djath e mbajnë me gishtrin të shtypër, e keni parasysh se si. Ndoshta me gjese e bëjmë ma mirë, kër jemi duke u falë, se sa me e spjegu me goj. Një ullje t'il, ndikon në lakimin e tepër të trupit ka ana amajt. Në lakimin e tepër të trupit ka ana amajt. Kusi shkak, si do mas njerëzit e trash, që ju duhet bëgu ven, për më ullë që ashtu. Si shkak, i pengon vllaut musliman që e ka në krahun e majt, sa që ndodh me u pështet tërsisht në vllajnë e vetë musliman. Kjo nuk ban. Zban me i pengu muslimanit vllaut namaz. As me bryla, as me lexim të lhamit, as me lexim të sureve apo lutjeve tjera,
dhikrit, as me ullje të ndryshme, ti nuk ban me i pengu. Këtu du me përmend, edhe mos me i pengu muslimanve me erërat të këqia të trupit ose të gojës, ose me fizionomi jo të bukur namaz, me ardhë me loj-loj tesha të cilat do t'i pengojnë vlaznive musliman namaz. Ne kem njerëz që i njohim me amën dhe mbi amën, që shpesh do vlaznim kanë thonë nga se pinë shumë duhan, gërditëm thot mu falë nga ti se nuk bëjnë namaz. Edhe veç munohen me i ka ti, më kara mu falë afër njerëzve të tilë, vërtet edhe unë e kam di një ngushtim në vetë vete, me zërë kumë pritë mu kry namazë. Vëllazni, këtu nuk fitan se vapë, këtu pëhynë gjëna, njerëzve për ju pengën. Na nuk përthoj maj mësë më arë në gjami, alhamdulillah që për vjenë, aja është maj mirë saj që sotu ardhë heqë në gjami, por let vjenë që është duhet më ardhë, let aplëtsoj edhe një kushtë, let pastrohet, let regulohet, sa ka mundësi normal. E pastaj mësë ju pengën, pra, vëllazni vetë vetë në namazë. Tjetra është, pika tjetër pra 24 ta me radh, pra jemi në temën shkaqet të cilat ndikojnë në shtimin e hushuit ose të vëmendjes dhe përkushtimit në namaz. E 24 ta me radh është mos shikimi anash në namaz. Mos shikimi anash në namaz. Kur hynë namaz nuk ban me këqyrë në djathas në të majt. Ma poshtë do të përmendim edhe mos me shiku për pjetë, lartë. Pse mos të shikojmë anash, nga se kem thonë se sunat është ku me këqyrë namaz? Ku? Në sejgjde, në vendin e sejgjdes, dhe? Kur je në të jatë të gishti të rëgus, i dorës e djathë, në këto dy vende. Pra, ti kur ti ngullë sytë të veni i sejgjdes, që prej filimit namazit, kur bjenë në ruku prapë sytë në sejgjde, të vendi i sejgjdes, ngrehesh nga rukuja, sytë tu në vendin e sejgjdes, bjen në sejgjde, sytë tu në vendin e sejgjdes, deri në momentin që rrinë në të hijat, ti në vendin e sejgjdes sytë, përvoje, bane një namaz tilë, dhe të ashe se të shtohet për kushtime, andaj të shikuar i djathas dhe majtas, edhe lartë, kjo humbë një përkushtim të tilë, pse, se njeri nuk shikon anash, vetë se po intereson me pa diçka, dhe duke interesu me pa diçka, kjo ka me ja mungu për kushtimin namaz. Do t'i pengën kjo pa tjetër, se ti nuk munësh me këqyra anash kush hynë në gjami, e qka boni filani, kënena me thonë unë jam plët me vedije namaz. Nuk munësh, se ti me pas qenë me vedije nuk ishe mi që usut në djallët edhe në të majtë. Ebu Dherri, radiallahu anhu, transmiten se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, thotë, Allahu Gjelleshanuhu vazhdimisht është në kontakt me robin e ti në namaz, pra rrinë kontakt me robin e ti në namaz, deri sa aj, pra robi, nuk shikon anash. Deri sa robi nuk shikon anash. E nëse shikon anash, pra robi, atër Allahu largohet prej ti. Atër Allahu largohet prej ti. Transmetan e shënën e Budavudi hadithin numër 909, dhe është kjo hadith me senet sahih. Lëvizjet në namaz, këtu thamë, mos shikimi anash, e mos shikimi anash mujmë me thonë ndahet ose veç me sy, ose dhe me lëvizjet kokës. Këtu e kemë përmend edhe një pikë, lëvizja në namaz, ndahet në dy grupe. Lëvizje fizike, lëvizje psikike. Lëvizje zemrës, humbje koncentrimit. Në lëvizjen fizike, futët lëvizja syve, se fizikisht lujnë sytë, jenë pjesë e trupit e jashtë me trupit, por futët edhe lëvizja tër kokës. Unë dje shkova në Ikindi, në një gjami, në një fshat, edhe më panë si mysafir në atë gjami, po isha tre vetë ishin të falë një haqji edhe dy gjematli tjerë, jo haqji. Kur më panë mu që hynë në gjami dhe e vrejtën pak me bishë synit, ta shdojshin me uvërtetu kush është edhe që të tre këqyren që shto. Aja gjia më njëftë, ja bani që shto. La ilaha illallah.
keshe. La ilaha illallah. Çka ka faj I shkreti haxhia? Allah inshallah e ban kabul atij edhe neve ibadetin. Si ka faj ataj? I kem fajet na që veç e këqyrim luksin e nuk shkojmë me imsu njerëzit. Veç presin me nar njerëzit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku në Taif 120 km. Në kam e që shka mujt me shku. Pa buke, pa uj. E pa këpuca. E pa kjarë. E kanë kapë, e kanë rejë, e kanë bo gjak. Edhe apet ka kërku falje, edhe apet ju ka bo davet, edhe apet ju ka bo davet, e derin vdekje ju ka bo davet. E I kam su njerëzit. Që shka me dit haqia se zban, që ashtu kuraj kur s'ka ni? Kur nuk ka ni, ola jam. Faja është na, nuk është aj. Sha Allah azhjel në bënd ditur kredve e Rabbel Alemin. Andaj, kjo levizje pra, levizja sëvë ose kokës është haram, ndalohet. Në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka konsideron ti lëvizjen namaz, e sëvë namaz? Ose shikimin anash. Alaihi salatu wasallam tha, ai, pra shikimi anash namaz, është vjedhje, ikhtilas, yahtalisuhu al-shaytanu min al-abd. Është ikhtilas, është vjedhje, që ja vjedh shejtani një pjesë namazit të robit, kura është duke u falë. Qëka të më thonë vjedhje? Kemë thonë se ka transmitu Ibn Abbas I maherët, se namaz ki hise, qëtë sa ke qenë me vedije. Sa s'ki vedije, nuk ki hise. Kemë thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, robit I pranohet një nënta namazit. Një teta, një shtata, një gjashta ose gjysma, që e kemë përmenë. Mënë, sa ke qenë me vedije? E, shetani kur ta vjedh, manaj aty ta ka vjedh një pjesë namazit, si me ta vjedh një pjesë pasunis, që të mungohet pasunia, që ashtu të mungohet edhe namazi. Shpërblimi namazit, pëse se ta ka vjedh shetani? Hadithin e transmetan Imam Bukhariu. Ulemat kur e krasoj njërin me namazliun, që shikon anash namaz, bëjnë krasim me personin I cili është para një mbreti. Është para mbretit, ka shku kush ka nevoj ky njeri, ky person që është para mbretit, ka nevoj për mbretin. Edhe, bisedon me mbretin, pasi e kryin, filan mbreti, mbreti e shikon mirë, me vedije, me vëmendje, krete në dëgjan, ja këthen, duke bisedu pasaj mbretit, duke ja këthy lafët, ky filan duke shikua anash, hitë se këqyur mbretin se qka pëthët. Thot, thonë këta djetarë, qka ta mërmendja? A do t'i ndihmoja I mbret? A do t'ja kry nevojen cilën për cilën ka ardhë? A do t'ja plëtsej kërkesën e ti? Apo qka do t'bëj? Spaku qka do t'bënte, është ta qëtë për jashta prej palatit vetë. Thot, unë t'kom pranu në palat, kom lanë me ty të tërmin, të ngova deri në fund, ti ki nevoj për mu, unë e stash anisa me fol, ti së nganë, A unë kam nevoj për ty ati për mu, edhe mas paku dëndët e qëtë jashtë. Përveç që ka mundësi edhe me arraf, ose, gjera tjera me I ba. Shto është edhe rasti shambulli me Allahun Azze wa Gjell. Edhe pse, walillahi l-methalu l-a'la, shambulli me I larti të konë Allahu dhe nuk krasot me asë një mbret, sepse Zotë e I mbretërve, por ne përbëjmë një krasim pa qëllim të ketë pra, sa për me afru, sa ma afer trurit me kuptu gjemati. Pra edhe Allahu nëse fillon me shikuanash, kure ledzan robi, elhamdulillahi, rabbil alamin, thot Allahu qka? Qka thot? Hamedani, abdi, më falenderoj robi, vazhdan Allahu pra të bëj muabet me ty, të bisedoj me ty namaz, dhe ashtë me ty deri sa ti e me zotin. E në momentin që ti fillon me këqyr kush pëhin gjami, e filoni qka po ban, e filoni pse po e lu në dorën, atëherë, Allahu Gjelle Gjelalu u spako, pra ma nuk të shikan ty. E ku nuk të shikan, kjo nën kuptan se së të pranan namazin. Një prej djetarve, kur bën dalimin mes ati cili është duke shiku me vëmendje në namaz, dhe ati cili nuk është me vëmendje, por është shikan anash e shikan njerëzit në djadhë dhe në të majtë, e krason këta dy persona namazin e tyre, e krason thëtë, I pari, ai që shikon drejt, rrit drejt, thët, I pari,
me namaz ti fiton sevap. I dyti me namazin e ti fiton gjunah. Pra ka shku në xhami me fitu gjunah, subhanallah. Njerëzit shkojnë në xhami me fitu sevap, ai që shikon anash, kjo nuk kupton se Allahu e ka kritikuar, do ta dënoj etj. Thot këta, ky person del me gjunahe. Ka hyrë në xhami me një gjuna, del me një gjuna e gjys ose me dy. E kështu duhet me pas kujdes pra nga shikimi anash në namaz. Mirë. A ka raste kur ky shikim anash është i lejuar? Ka raste kur ban me shiku anash në namaz. Prej tyre do të përmendim këto. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ishte në një bete duke u fal në drejtim të kiblës dhe anash e kish armikun ka mund t'i vinte dhe t'a sulmante papritmas. Duke u fal në namaz shikon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam her pas herë në drejtim të armikut. Hadithi sahih transmeton Abu Davudi. Këtu futet gjithashtu. Pra, te kjo pikë mund ta fusim edhe bartjen e disa fëmijëve në namaz nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I bajke disa fëmijë namaz. Ti mund me thamë kjo nuk hyn këtu. Se nuk ka të bëj me shikimin. Ka të bëj kjo me shikimin. Për arsye se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam kur binte në ruku, i lëshante fëmijët nga dora. Ata loznin. Kur ngrihej nga sejdja, prap e shikante kuasht edhe kapke prap e merken krah. Pra kyrke kuasht me sy normal, jo me lëvizjet kokës. Edhe nuk mund ta kapte fëmijën për pa kyrë se apo kapte koka te kamta. Në trupa ku pe kap. Pra kish raste që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bënte lëvizje të tilla. Gjithashtu, njëherë ishte duke u fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpi, e Aisha erdhi te dera dhe trokiti, dhe pasi i tha ja Rasulullah, çel ma derën, pejgamberi alaihi salatu wasallam e çoi dorën e tij te dera dhe ja çeli derën. Kjo nën kupton se edhe këtu ka mundur të ketë, edhe pse ndoshta nuk pajtomi 100% se a ka shiku apo e ka ditë përmend se ku e ka dera atë shulin e vetë për me e qelë, sa është më rëndësi, kryesore ka bën lëvizja e cila mund të jetë shoqëruar me shikim të syve, me lëvizje të syve. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu vesselam e lejoi mbytjen e gjarprit dhe të akrepit në namaz, bile e obligoi atë namaz, dhe gjarprin apo akrepin ti nëse nuk e sheh, nuk e drejton shikimin kaj, nuk mund është asme e mytë, asme e pa. Po ashtu, urdhëroj që të pengohet kalimtari para sutrës, e ke marrë këtë temë. E ti nëse nuk e sheh kalimtarin me sy, s'ki qësh me e pengu. Ti masi ta sheh, se po do me kalu që atërja që dorën me enal. Pa e pa, ti nuk mund është me enal. Shtu që ka rase pra kur lejohet, mirë po në suazat sunetit pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe raste të tilla të cilat janë të ngjashme me këto të pejgamberit alayhi salatu vesselam. Ktu futet vllazni në këtë pikë edhe shikimi lart. Ngritja kokës lart namaz. Qoft duke i hapur syt, qoft duke i mbyllur syt. Ka njerëz që i hapin syt dhe shikojnë edhe kur bëjnë lutje, edhe kur lexojnë alhamdulillahi rabbil alamin. Duke mendu se është më afër ibadetit, më afër Allahut, më afër meditimit namaz, më afër përkushtimit dhe ngren shikimin lartë për pjetë. Kjo nuk është e lejuar. Ka tjerë që namaz në lutjen e vitrit, kunutit, po ashtu i ngren shikimet e tyre ka qjelli. Kjo është ndaluar me hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili thot, kur faleni, mos shikoni lart ka qielli pra, sepse mund të merret shikimi. Këtu mos e keq kuptoj, më thon mund të merret shikimi për arsye se je i dëpt fizikisht, ndikon mjekësia, shpjegon se nëse shikon përpjet, të mirën syt, anej ne jo. Kjo nuk është mënyra treguese, pejgamberi nuk po tregon mënyrën treguese mund me të marr syt, veç me kallzu. Jo. Këtu po na tërheq vërejtjen, vënë amanën, mos shiko lart kur falësh, se mujnë me të marë sytë, do në thotë si dënim nga Allahu. Jo si veç, rrasisht mundën me të marë, qashtu, Allah e ka kriju natyrën e njerëzve nëse këqyrin për pjetë,
Ju merën sët. Si me thonë në ty, mos e shiko djelin se të likështohen sët. Kjo nuk këtë bëjnë se djelin o haram me shiku, se Allah o dënan. Jo. Por zban, për shkak se njeri është i dopt, su në shikan. Te kjo atë pik, njeri ban me shiku për pjet. Ama jashtë namazit. Nëse shikan namaz, atër është frikë zë Allahu me jamar sët. Shikimin me jamar. Hadithin e shënon Imam Ahmedi në vëllimin e 5, 294, me senet sahih. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër i kritikoi njerëzit që shikojnë namaz, shikojnë lart, tha, ose do të ndalen këta persona nga të shikuarit lart, ose Allahu xhallashanu do t'ja vërbëj syt. Këtu na vërteton çat hadithin që e tha më përpara se ka në mënyrë kritikuese, jo mënyrë kallëzore. Edhe këta shënon Imam Ahmedi, gjithashtu në vëllimin e 5, por këtu faqe 258 me senet të sakt. E fundit për sot është shkaku i 25, i cili është mos hapja gojës në namaz. Mos hapja gojës, qoftë me hap gojën vetë pa nevojë, ashtu këtë, ose kur të kaplon kotja, ose gjumi, që disa njerëz e hapin gojën dhe lëshojnë zëra caktuar, të gjithë e dini se çfarë zëra lëshojnë të tillë. Kjo është ndaluar me sunetet, me sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se një gjë e tillë e gëzon shejtanin dhe humb devotshmërinë ose përkushtimin në ibadet, namaz. Pejgamberi alaihi salatu wasallam thot: "Kur faleni, nëse u hapet goja, atëherë pengojeni këtë hapje sa të mundeni, nga se futet në të shejtani." Edhe jashtë namazit, po dhe mrena në namaz futet shejtani nëse nuk e pengon, nuk e vendos dorën, jashtë namazit. Mrena në namazit dush me pengu maksimalisht që mës me qelë gojnë. Me u mundu me mënyra tjera me e larguat kotje. E njerë ju, si namaz, si jashtë namazit është ndaluar që të lëshoj zëra kër e hapë gojnë. Nëse detyrohet pa tjetër me hapë gojnë, spaku zëra mës të lëshanë. Sa kret gjamis, pastaj me ja shishmu, që edhe ata me i hapë gojtë të tyre. Sepse, të na është tradit që, nëse shojmë ndikon të u falë shumë, të qajtë namaz, nuk ndikon edhe të na, ky po qanë, të mdalin edhe mu lotë, edhe me fillu, automatikisht me i dalë lotë edhe këti. Nga imani, jo nga rjaja. Po e kundër të ndodhë, kur dikush e hapë gojnë dhe lëshën zara, edhe ajnë djallët edhe ajnë të majtë, me njëherë edhe ata hapin gojnë. Këto të gjithë besoj e keni vrejt, edhe me të gjithë ndodhë, por duhet maksimalisht me mbyllë gojnë. Hadithin e lartë përmendur, pra që thot për Amiri sallallahu alaihi wasallam, sa të mundin pengojeni se hynë shejtani, e shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij. Gjithashtu, në një hadith tjetër transmetohet se me hapjen e gojës dhe me lëshimin e zhurmave qesh shejtani, gëzohet shejtani, nga se kjo ndikon kjo te namazliu, e shejtani pse është mundu me ndiku te ti, ai kesh, thotë ja arrita qëllimin. Edhe qesh pse të ka pengu sa do pak në namaz. Lusë Allahu Azzawajal me nabo të përkushtuar një ibadet. Lusë Allahu Azzawajal me nabo namazin si që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qoftë anën e jashtme, qoftë atë të brendshme. Lusë Zotin Gjelle Gjelaluhu, që këto pikat cilat jem duke i përmend, me i pas parasysh gjithmonë në jetë, me i praktiku në namaz dhe me i omsu të tjerve deri sa jemi gjallë apo deri të na kaploj vdekja. Amin, walhamdulillahi rabbil alamin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maktulun wa mughtasabu fa ikhwanun lana fil kawun. Maktulun wa mughtasabu ونحن له يسكرنا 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 وأوها ديننا الطرب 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 مدى الجبناء تحتسب دروع الحرب تضطرب مدى الجبناء تحتسب الحرب تضطرب ففي شرق لنا ألم وفي غرب لنا صخب ف
ففي شرق لنا ألم وفي غرب لنا صخب ونور الله.